Andi Gjakolla u eliminua, është një qënë të cilin e pret skena. Ajo është i gatshëm për të këndua në shumë skena, po që fatkesisht nuk ishte i gatshëm dhe i përgatitur për të vazhduar në katër shumë finale, për arsye se ka nevoj për shumë materiale për të zgjeruar dhe nuk e pash të rrugës. Jehona Ponari është një gocë shumë e re, 16 vjeqe, e cila është e veçantë në stil, në zë, në ngjyrën e zërit dhe në atë që farë ka kënduar, ka performuar deri më tani, po fatkesish me vetëm një lloj zhanri nuk e shoh që të shkoj më tutje, edhe pse e kam shumë për zemër, si njërin si tjetëri. Adela Cura ka qenë për mua adulti kryesori ime nga Blind Audition, kur më ka përgjith, dhe që Adela pasaj gjatë gjithë kohës ka ardhur duke i humbur vetëbesimi në vend se t'i shtohet vetëbesimi. Dhe kjo e ka penalizu pa mas dhe për këtë arsye nuk ka ecë tutje. Derisa Maria Luigia më vjen keq, nuk është se është këngëtare që nuk e meriton ndoshta të jetë në katër që në finale, po është gjithashtu një këngëtare e cila ka pak a shumë edhe vjet dhe nuk është se nuk e shoh që ajo mund të jetë një fitues i Voice-it ose që të bëj karrierë nga kjo mundësi që i japët në Voice. Vjen keq për të gjithë, sinqerisht kështu i dua, ndoshta më shumë i dua ata që janë larguar se sa këta që i kanë mbajtur, sa i përket kështu shoqërisht, po profesionalisht mendoj që kam zgjedhë katërshën e duhur. Për të parë performanca të tjera nga ky edicioni The Voice, klikoni këtu.